Ish-ministri mjedisit Lefter Koka u arestua me urdhër të SPAK për dyshimet se ka shpërdoruar detyrën, kryer korrupsion dhe pastruar para, me vendim të gjyqtarit Erjon Bani, ndërkohë janë shpallur në kërkime edhe dy shtetasë të tjerë, që siç njofton prokuroria e posaçme, janë shtetasit me inicialet KZ dhe shtetasja SG. Në njoftimin për mediat, SPAK thotë se prokuroria nisi hetimet mbi bazën e kallëzimit penal, të kryer nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, ku denoncua procedura e ndjekur për lidhjen e kontratës së koncesionit me objekt ndërtimi dhe administrimin e impiantit të trajtimit të mbetjeve urbane të qarkut Elbasan për prodhimin e energjisë, si dhe veprimet e kryera për fazën e zbatimit të kësaj kontrate koncesioni. Kjo kontratë është lidhur midis Ministrisë së Mjedisit dhe Shoqërisë Tregtare Alptek Energji SHPK. Së pari, thot SPAK, nga hetimet e kryera është provuar se në procedurën e dhënies së koncesionit dhe në lidhjen e kontratës me objekt ndërtimi dhe administrimin e impiantit të trajtimit të mbetjeve urbane të qarkut Elbasan për prodhimin e energjisë, nuk janë kryer të plota veprimet përgatitore për dhënien e koncesionit, dhe së dyti, në procedurën e ndjekur për dhënien e koncesionit dhe lidhjen e kontratës me shoqërinë Alptek Energji SHPK, është ndjekur procedura me negocim pa shpallje paraprake të njoftimit. Veprimet dhe mosveprimet e mësipërme të kryera në kundërshtim me ligjin dhe aktet nënligjore janë kryer nga anëtarët e komisionit për dhënien e koncesionit në bashkëpunim me ish-ministrin, i cili në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor ka qenë personi përgjegjës për prokurimin e fondeve publike. Nënvizohet mëtej. Ndërkohë, përveç hetimeve ndaj të dyshuarve, janë vendosur edhe masa të sekuestrove preventive ndaj shoqërive të dyshuara.